Nën shati ishte ndalesa radhës e kandidatit të Partisë Socialiste, Kristian Shkreli. Vot masive për Shkrelin kërkoi kryebashkiaku aktual, Mark Babani. Nuk e keni ndjen ndonjëherë bashkinë e Vaudesit që është vu objektiv që ne do të sulmojmë këtë ose do të sulmojmë atë, në mënyrë më absolute. Pra, e kena administru në paqe. Më i miri për ne, a kanë Kristiani, dhe o burra ta mbështesim gjithë bashkë, që të vazhdojnë të projekte që kena. Banorët u shprehën të bindur se me punën në bërë, jo vetëm në nënshat, por në të gjithë bashkinë, Shkreli e ka të sigurt fitoren. Unë njof Kristianin në pozicionin e nënkryetarit bashkisë, edhe sa herë që i kam shku për hallet e këtij fshatit, mua më ka prit, është i angazhuar me hallet tona. Unë të shtij uroj fitoren në nënshat. Unë kam parasysh se Kristiani është i përfaqësues, domethënë përfaqësues dinjitos i spajtës në bashkinë e Vaudesit. Ju mirë që keni ardhur. E urime inshallah fitore. Mirë që ka pro Zoti. Urime suksese. Turë të tyrin. Inshallah suksese edhe fitore. Suksese Kristian, e ketë fitume. Në fjalën e tij përpara banorëve, kandidati Shkreli premtoi se në mandatin e ardhshëm do të ketë më shumë punë për të bërë në nënshat dhe në çdo zonë. Kena punu bashkë dhe jena mundu me bë më të mirën me aq mundësi sa kena pas. Do më premtu këtu sot para të gjithëve se rrjeti elektrik ju jap fjalën që mërna vitit do të restaurohet komplet. Gjithashtu rrugët, rrugicat që kanë me të pashtruar, ju jap fjalën që mërna 4 vite do t'i shtrojmë me asfalt të gjitha. Banorët e nënshatit me 14 maj deklaruan se do të votojnë Partinë Socialiste dhe kandidatin e saj Kristian Shkreli për të vijuar me punët dhe investimet e nisura në këtë zonë.